Të tejte, jeta në Kosovë diskuton për prokurimin publik, a kurdisën të nderet për kompani e firmat të caktuara. Janë instrumente për mes të cilës partit politike realisht e materializojnë të politikën e tyre korruptive. Po ka tentativa rreth kurdisje mund të në të prejtër ndryshme. Ekziston një lidhje shumë ngushtë mes kompanive cilat përfitojnë nga të ndarë publik. I ligj mund të themi që është deri diku i mirë, po prapë se prapë shkeljet vazhdojnë. Pse në OSHP dhe në KRPP thonë se gjithçka është në regull sa i përket prokurimit publik. S'po du mi dalë se se një është shumë një se që... Me këto po dërë me thonë që kurdisët të ndarëve është të lejushme me ligjën në Kosovë. Po të punit që gjithë shka në regull, pra po du mu këtë të qajë qështja bazike. Unë nuk po thamë që unë shdo në regull dhe unë nuk po thamë që unë shështu që është po thëmë ju. Gjithashtu, ndish një intervjist me kryeshefin ekzekutiv të agjensisë së barnave Ilir Dushi. Jeta në Kosovë, gjdo të ajte në ora 20:20 dhe repriza.